Vem Prianis, jam të fol, ka dalë shpak. S'kam nevojë. S'kam nevojë për mirëret. Erdha prapë. Çapo, do çu të më. Po erdha prapë, na se ku jam. Se ku jam. Se ku jam edhe. Edhe shka. Çka? Edhe shka. Çka patat? Çka? Ku shën ze paka? Ola, marrë si edhe. Unë lëm shit apo ti fake shit je? Ti fake shit je? Ola, ndjen. Ti fake shit tu ti më dal kesh para njerëz. Çfarë je ti? Çfarë je ti? Jo, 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 look at this, but look at my face. Look. Ce ce tonia para ti? A po tani unë ti më tut. Sa më nova se po shkoj malë së thela. Jo, jo, më nuva që rre. Ole brese. Jo, jo, unë nuk na kurdu. Ole ti. Haç ko ole ti. Po gredi dur prap, mas me. Ole, ole, haç. Turp. Haç ko ole. Sa më nova se thena, çka? Jo, jo, më dita që kthehesh. E dita që ignoron. Normal se më nuk kush jam unë. E ke dorën. E dita që çaj arrogant ti që do të mos thyja pet mi dal se situata çtu përpara, se se stamon me hija. Sa më nova, lëvën lëvën. Sa u bëlbën? Kush bëlbën? Sa u bëlbën? Osh gjua jamë. Sa u bëlbën? Unë pes gjui fuli edhe nga truon, ama po ndryshe ti ai që jeton kusht me pula anglisht ton kuën se do më kon cool para njerëzve. Lame shit, fake shit, look at your face, you're yellow. Je bon sari si kur çkë. A beshe, se s'ka dol ku kush përpara si jone, o ti, ti je mësu, mës me të fol kur gjon. Olo. Po jo, s'po ulna. Ashtu. Çe, çështo mos i pengoj bollin, po ulna. Hajde. S'bel po. Çështo është mënyra e kush fuli.